Dani, pa do është, dhe me tonë, pa, pa i dojlë pak bisedës, tash unë nga po flasin, gjithë shka të konga, të gjithë shkafe, po mës me anashkalu, dhe me tonë edhe pjesën e dosmave që i keni. Këto po, Dan, a kime pas na i dorsëm ti, si vjetë ajo? Se... Si vjetë jo, po kismet vitin tjetër, se tash... kismet kom me feju djalin edhe vjetin tjetër më martu. Këta po eshe se... A din qysh, jë mësu me po andin gjithmonë me Danin kërë të bundit për shof... Me të gashërën. E të ashtë largë Danit. Andi e kalonë babën vetë. Andi po mërinë veç në Belgjikë, se nusën e ka atje jeton. Ta shëdhaj atje po jeton. Do me thonë vitin tjetër darsma. Kismet që ashtu po mendojnë, po e kom gëzimin tjetër. Ma të përpara së Andin, e kom qikin fjandin. Ta shko me feju ato, me martu ato kismet, edhe mas pari fjandin njerë me ratu. Halla ka me ka. E mandej Andin. Do me thonë që to 2 vjetë danë paske. Qëto 2 vjetë kom, po jëm i ljumë të, jëm i ljumë të. Jo, nuk ka gjo ma knasi dhe ma ndjenë të mirë kur faktikisht vëq. E gjenë patin jetës edhe në anën tjetër e kanë përkrahin e babës që kanë pasë gjithmonë.